Autoriteti rrugor shqiptar ka shpallur fituesin e një pretendrave më të majmë për ndërtim rrugësh në Durrës. Sipas dokumentave që disponon boldnews.lviz Berberi RSH-s ka shpallur kompaninë Ngeci fitues të tenderit me objekt ndërtim rrugë Porto Romano Durrës vazhdime. Në tender kanë marrë pjesë kompani që kanë fituar tendra nga çdo qeveri më parshme pavarësisht emrit të kryeministrit. Por skema Berberi dhe Ballukut është e specifikimet e famshme. Ka dyshime se ato bëhen për të favorizuar apo skualifikuar X apo Y firmë. Në dokumentet që disponon boldnews.lviz Berberi shkruan se në këtë kuadër kanë ngaruar 8 firma të mëdha ndërtimi. Nga ato që kanë ndërtuar rrugët apo në procedurat të veçanta janë favorizuar dhe në të tjera janë skualifikuar. Megjithatë, në këtë rast diferenca nga oferta me ulët e fituesit është plot 3 milion euro. Një shumë e konsiderueshme, por që duket se nuk shqetëson RSH-n e drejtuar nga Berberi.